Mirë bërma dhe mirë se vini në këtë epsir të fundit informative në Report Televizion. Do t'jemi së bashku për të parë zhvillimet e ditës së sot. Me fillim ishtë ju njohë me titujt kryesor. Dy jet ski u përplasën në plazhin e Velipojës sot rreth 1 milje larg bregut. Një 19 vjeçar me shtetësi italiane ka humbur jetën, dy miqt italian kanë ardhur për pushime në Velipojë, ngjarja pasoi pas manovrave të gabuara në det. Kryeministri Edi Rama publikoi 5 destinacionet historike më të vizituara në vend, në krye qëndron Kalaja e Gjirokastrës dhe Muzeu i Krujës, parqet arkeologjike të Shkodrës, Butrintit dhe Apolonis. Numri i vizitorëve është rritur me 42%. Pas marrjes së vulës nga Sali Berisha, Lulzim Basha ka bërë dorëzimet e të gjitha asetëve të partisë pas llogarive bankare në Korrik gjatë muajit gusht. Është dorëzuar dhe automjeti tip Range Rover, që tani më qëndron e parkuar në oborrin thuajse bosh të PD-s. €298 milionë do të kushtojë zgjerimi i autostradës Tiranë-Durrës, duke marrë shtesë më shumë se €93 milionë nga projekti fillestar. Dyfishohet vlera e projektit për rrugën Tiranë-Drojsh-Plepa dhe për bypassin e Elbasanit. Eva Buzo, sportiste me origjinë shqiptare, është rikthyer për të përfunduar sfidën e lënë përgjysmë vjet të përshkrimit me notë nga Lecce në Vlorë. Nisur nga Italia, Eva deri më tani ka bërë 49 milje, pritet të mbërrijë në dërmi në orët e vona të natës. Pasi refuzoi marrëveshjen pas bisedimeve në Doha dhe bën përgjegjës Netanyahu për pengimin e lirimit të pengjeve, kryeministri izraelit nuk tërhiqet dhe thotë se do të bëjë armik çdo që kërcënon, zbarkon në Tel Aviv sekretari amerikan Antony Blinken. Ishulli i Sazanit mbetet një ndër destinacionet më të preferuara nga turistët që vizitojnë Florën, Report TV sjell pamjet brenda ishullit që ka marrë më shumë vëmendje tani më që dhëndri Trump shprehu interes për ndërtimin e një resorti.